para liderve të Këshillit e Europës në samitin që po mbahet në Reykjavik të Islandës. Kryeministri Rama hoqi paralele mes Ukrainës e Zelenskit dhe Kosovës e Thaçit. I cannot help but remember. Nuk rej do të pakujtuar se padrejtia kundër luftës lirimtare të Kosovës dhe udhëheqësit të saj Hashim Thaçit nisi saktësisht në Këshillin e Europës në ndikimin dashakeq të ishëntarit të asaj kohe të këtij Këshilli Federatës Ruse. Presidenti i Kosovës ose si dikush i quajtur Joe Biden ju referua si George Washingtoni i Kosovës, gjykohet tani më nga një gjykatë veçantë ngritur dhe e themeluar nga botat demokratike, por e mbështetur në një raport të vitit 2011 të Këshillit të Europës, i cili në mënyrë djallëzore u sponsorizua nga përfaqësuesit e partisë së Vladimir Putinit në Asamblenë e Këshillit të Europës. Akuzat tërësisht të pabaza të trafikimit të organeve njerëzore u ngritën atëherë si piknisja e një fushate kriminale e njollosje të Shqipërisë dhe Kosovës, dhe kur dëgjova propagandën e Kremlinit të flasë për trafikimin e organeve njerëzore nga neonazistët në Donbas, mu duk si kur pash presidentin Zelenski 10 vjet më vonë gjykuar nga një gjykatë e veçantë, ngritur mbi të njëjtat akuza absurde. 10 years later tried by a special tribunal founded on the same absurd charges. Kryeministri i Shqipërisë i kërkon asamblesë së këtij këshilli të korrigjojë gabimet e të tërheqë mbrapsh raportin e Dik Martit për Kosovën. I would be guilty of remaining silent if I did not speak up here. Do të isha fajtor po të mbetesha i heshtur e të mos flisja sot këtu e të thoja së avion se Asambleja e Këshillit të Europës ka detyrim moral të korrigjojë çdo gabim dhe në këtë rast duhet i hap rrugën tërheqjes mbrapsh raportit që në mënyrë të rreme etiketoi Shqipërinë si bazë për trafikimin e dyshuar të organeve lehtësuar nga UÇK-ja. Të refuzosh të përballesh me të vërtetën sot do të ishte më keq se sa të bëj ky gabim i rënd 12 vite më parë kur shumë votuan me së mbyllur atë raport të turpshëm në mirëbesim. That disgraceful report in good faith. Rama vuri në dukje ndryshimet që ka pësuar ky këshill, kur Rusia nuk është më anëtare dhe qëndrimin e Shqipërisë ndaj Moskës. Albania has never had illusions about the nature. Shqipëria kur nuk ka pasur iluzione për natyrën e regjimit të Moskës dhe marrëdhënia jonë me Moskën ka qenë një ekzistuese qysh prej vdekjes së Stalinit. Mos më kërkoni të shpjegoj si e pse se do më duhet më shumë kohë se çudesh udhëtimit ton për në Island. Qysh prej fillimit të luftës, populariteti i Vladimir Putinit është luhatur në Shqipëri nga 0.7% në 1.2%. Shqipëria është mjaft e vogël për të ndikuar fatet e një lufte kaq vendimtare për të ardhmen e Europës dhe të botës. Por çdo gjë të vogël që e kemi bërë për Ukrainën, e kemi bërë me mirënjohjen më të thellë ndaj qendresës ukrainase. Samiti i katërt i kryetarëve të shteteve dhe qeverive të Këshillit të Europës është një mundësi për riafrimin e angazhimit të përbashkët dhe rifokusim të misionit në dritën e kërcënimeve ndaj të drejtave të njeriut dhe demokracisë për të mbështetur më tej Ukrainën dhe ndihmuar në arritjen e drejtësisë për viktimat e agresionit rus.